Nga bisedat e zbardhura në aplikacionin Sky, duket se Talo Çela ishte i bindur që truri i supergrabitjes së Rinasit në prill të 2019-s, Admir Murataj, nuk u vra nga policia, por nga shokët. Dyshimet më të mëdha Çela i ka te Eldi Çala, që e përmend me nofkën greku i vogël. Talo Çela shprehet në bisedat në aplikacionin e enkriptuar me Mikael Qosen, teksa ky fundit është një nga personat më të besuar të vëllezërve Hajdar dhe Franz Shopja. Po kam frikë tjetër unë se gjithmonë s'ka provë, por kam hall mos e ka vrar dajen Admir Muratin. Gabimisht, një nga këta si greku i vogël, shembull që se takonte vllajën e dajës. Pse nuk e takonte ai? S'ka gjë të keqe, edhe gabimisht ai s'ka gjë, por robi e takon. Dhe dosja mbahet sekret dhe shpërthen në gjyqe ekspertiza për dajen, mbase del distanca afër 2 deri në 4 metra distancë, gabimisht nga kallashi. I bie nga shokët se të zinjt policia kanë pasur armë bareta automatike, kanë gjuetur mbi 50 metra larg. Nuk mund ta shpoj kokën tepër tej, por se di tani, inshallah i kanë gjuajtur të zinjt mos ngeli nga ana jonë, se vllai i tij thoshte është vrarë nga shokët gabimisht. Kjo është e keqe për të gjithë, pastaj deklaron Talo Çela. Talo Çela u shpall në kërkim pas grabitjes së 9 prillit 2019 të miliona eurove, ku një grupi armatosur i drejtuar nga Admir Murataj dhe Klement Çala u përballën me ndërhyrjen e forcave të ndërhyrjes shpejt, ku nga të dhënat zyrtare në atë kohë tha se Murataj u vra nga policia.